Starton sot në orën 19:00 festivali ndërkombëtar për të drejtat e njerëzit në Akademinë Marubi. Do t'jen rreth 50 filma, të cilët tematik kryesore kanë sensibilizimin e shoqërisë për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Natën e parë të festivalit e hap filmin Nata e Madhe e regjisorit çek Peter Hastal. Prisi e këti viti është bashkëpunimi me Ministrinë e Arsimit për organizimin e forumeve, mi pjesmarjen e gjimnazistëve të kryeqytetit ku do të diskutohet për të drejtat e njerëzit dhe mbrojtjen e tyre. Filmat e përzgjedhur në festival janë nga e gjithë bota, dhe janë përgjithsisht filma të cilët janë censuruar në vendet e tyre. Titërisi e festivalit këtë vit është se pas çdo shfaqje të premierave të filmave çdo ditë në orën 22, do të organizohet një koncert kur të pranishëm do të jenë përveç regjisorëve dhe të ftuar të tjerë.